Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky ka paralajmëruar përsëri se ushtria e tij po përballet me kushtet e vështira dhe mungesë municioni në vijat e frontit, pas vendimit për të tërhequr nga qyteti strategjik juglindor Avdiivka për të shpëtuar jetë dhe materiale përballë sulmit të më të fundit të furishëm rus. Kjo gjendje është jetë e vështirë tani në disa pjesë të vijës së frontit ku trupat ruse kanë vendosur rezerva maksimale, tha Zelensky me 19 shkurt pas një vizite të trupat ukrainase në veri të vendit. Ata po i shfrytëzojnë vonesat e dërgimit të ndihmave për Ukrainën, tha Zelensky në një video mbrëmjen e së hënës, duke ju referuar lutjeve urgjente të tij për partnerët e perëndimit për prerja shtesë të artilerisë dhe armë të tjera mbrojtëse dhe sulmuese. Zelensky vizitoi vijën e frontit në qytetin Verilindor Kupjanks, ku takua me liderët e brigadës. Ai vizitoi këtë komand vetëm pak orë pasi Rusia mori në dorë fabrikën më të madhe të koksit në Avdiivka, ku Kievi e pranoi disfatën javën e kaluar duke u tërhequr nga qyteti. Rënja Avdiivkës, dikur qyteti i rreth 30.000 banorëve, por tani kryesisht i bën rrafsh me tokën dhe shkretëtir në rajonin lindor të Donjeckut, shënon fitimin më të madh territorial të Rusisë në 9 muaj të fundit prej kur nisi pushtimi i Ukrainës para gati 2 vitesh. Forcat ukrainase raportuan për sulme ruse gjatë natës së kaluar, të cilat duket se kishin për qëllim marrjen e më shumë territoreve në afërsisë dhe ofensiva të ndara në verilindje dhe juglindje të vendit.